Përshëndetje. Sipas kërkesës, po të informoj shkurtimisht me një përmbledhje të tërjave më të rëndësishme deri tani. Kryetari i PD-s Lulzim Basha është treguar i prerë sa i përket përjashtimit të Sali Berishës nga grupi parlamentar i PD-s, duke deklaruar se nuk do të ketë asnjë kthim pas. Basha u shpreh se nuk ka asgjë për t'i shtuar asaj që ka thënë një javë më parë në lidhje me kontributin e Berishës, por theksoi se alianca e PD me SBA duhet të mbetet e pacënueshme. Duhet të jemi qartë. Alianca e PD me SBA duhet të mbetet e pacënueshme në interesin më të mirë të demokratëve shqiptar dhe të së nesërmes të Shqipërisë dhe shqiptarëve. Për këtë arsye ne bashkë me shqiptarët që mezi po presin ndryshimin, do bëjmë gjithçka për të realizuar aspiratën e tyre për ndryshim. Nuk ka kthim pas, sa Basha. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka dërguar letër urimi Edi Ramës me rastin e zgjedhjes për herë të tretë. Kurti ka theksuar se ky mandat i tretë është po ashtu mundësi e tretë për të realizuar projekte të cilat ka herë pritet nga shqiptarët në të dy anët e kufirit. Kurti uroi suksesi gjatë mandatit qeverisës dhe ftoi kryeministrin Rama të vizitojë Kosovën për të diskutuar rreth përgatitjeve për mbledhjen e përbashkët të dy qeverive. Kryeministri Edi Rama i është përgjigjur pozitivisht tezës së homologut Albin Kurti për të vizituar Kosovën si kryetari i qeverisë së Shqipërisë në mandatin e tretë. Një ngjarje rënd ndodhi mesditën e sotme në fshatin Manati të Lezhës. Policia bën me dije se ka mbetur i plagosur 25 vjeçari Paulo Bushi Ndoj, i cili ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Mësohet se konflikti ka ndodhur mes tij dhe Giulio Voxit për çështje pronësie, ku i fundit ka nxjerrë më pas armën duke qelluar në drejtim të 25 vjeçarit. Prej mesditës së mërkurës vijon të mbetet mister fati minatorit Muharrem Plaku, i cili mbeti i bllokuar në një minierë në Bulqiz. ABC mëson se tekniku mbeti i bllokuar pas shembjes në një nga galeritë e minierës. Grupi avarisë dhe shpëtimit po vijojnë me punën për gjetjen e tij, por deri më tani ende pa rezultat. Ngjarja u raportua rreth orës 12 së mërkurës, kur pas shembjes së mineraleve, Muharrem Plaku mbeti bllokuar brenda minierës. Familjarët dhe kolegët e tij presin me ankth me syt nga tuneli deri në përfundim të operacionit për gjetjen e tij. Kaq për momentin. Ne do të përgjigjemi çdo të re dhe do të ta komunikojmë në çdo kohë që ti e kërkon. Faleminderit që dëgjoni ABC. Për lajme më të zgjeruara dhe detaje më të hollësishme, lexo në abcnews.pikal.